20 njerëzit që lindin një herë në 1000 vjet. 2. Ne jemi të mrekulluar nga veçoritë e njerëzve. Ata që dallojnë për nga çdo kuptim, si për shembull njerëzit që lindin një herë në 1000 vjet. 3. Ndër ne ka individ të veçantë, të paimitueshëm. Ata që na bëjnë të mendojmë për mrekullitë e natyrës. 4. Disa prej tyre janë të shuar për aftësitë e tyre unike. Ata kanë aftësi që janë të ralla për të patur. 5. Ka të tjerë që kanë karakteristika fizike të jashtëzakonshme. Ata janë të bekuar me fizikun e tyre të jashtëzakonshëm. 6. Dikush mund të ketë talentin e muzikës që është i rallë. Ata kanë një domethënie natyrore për melodinë dhe ritmin. 7. Disa njerëz kanë një aftësi të jashtëzakonshme për të mësuar gjuhë të huaja. Ata mund të flasin me fluencë disa gjuhë në moshë të re. 8. Ka njerëz të veçantë që kanë intelekt të jashtëzakonshëm. Ata janë të lindur me një tru të jashtëzakonshëm që është i rallë për të parë. 9. Disa janë të lindur me shikim të jashtëzakonshëm. Ata kanë një aftësi të jashtëzakonshme për të parë gjëra që nuk mund të shihen nga të tjerët. 10. Ka njerëz që kanë aftësi të ralla fizike. Ata janë të bekuar me fuqi dhe forcë që është e papar në mes nesh. 11. Disa njerëz kanë një ndjenjë të thellë për dashurinë dhe empatinë. Ata kanë një lidhje të thellë me të tjerët dhe mund të jetojnë me mirëkuptim dhe dashuri. 12. Ka njerëz që janë të lindur me një ndjenjë të natyrshme të drejtësisë. Ata janë të lindur me një ndjenjë të drejtësisë dhe e ndjejnë thellësisht kur bëhet fjalë për të siguruar që të gjithë janë të trajtuar me drejtësi. 13. Disa janë të lindur me një talent për të krijuar art, ata janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të shprehur ndjenjat e tyre përmes artit. 14. Ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të mësuar. Ata kanë një dëshirë të natyrshme për të mësuar dhe mund të marrin dije shumë shpejt. 15. Disa njerëz janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të ndihmuar të tjerët. Ata kanë një dëshirë të natyrshme për të ndihmuar dhe mund të bëjnë gjëra të mahnitshme për të ndihmuar të tjerët. 16. Ka njerëz që janë të lindur me një aftësi për të kuptuar botën përreth tyre. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të parë botën në një mënyrë të ndryshme. 17. Disa janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar shkencën. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të eksploruar botën shkencore. 18. Ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar matematikën. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të zgjidhur probleme matematike. 19. Disa janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar mjedisin natyror. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ruajtur mjedisin natyror. 20. Ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar historinë. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të studiuar historinë. 21. Disa njerëz janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar teknologjinë. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të përdorur teknologjinë. 22. Ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar kulturën. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të vlerësuar kulturën. 23. Disa janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar psikologjinë. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të studiuar psikologjinë. 24. Ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar politikën. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur politikën. 25. Disa njerëz janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar filozofinë. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të studiuar filozofinë. 26. Ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar ekonominë. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur ekonominë. 27. Disa janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar religionin. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur religionin. 28. Ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar ligjin. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur ligjin.
29, disa janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e biznesit. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e biznesit. 30, ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e sportit. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e sportit. 31, disa janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e teknologjisë. Ata janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të përdorur teknologjinë. 32, ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e muzikës. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e muzikës. 33, disa janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e artit. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e artit. 34, ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e shkencës. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e shkencës. 35, disa janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e matematikës. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e matematikës. 36, ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e mjedisit. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e mjedisit. 37, disa janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e historisë. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e historisë. 38, ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e psikologjisë. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e psikologjisë. 39, disa janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e politikës. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e politikës. 40, ka njerëz që janë të lindur me një aftësi të natyrshme për të kuptuar botën e filozofisë. Ata kanë një aftësi të natyrshme për të kuptuar dhe për të ndjekur botën e filozofisë.